Yes, hajde prekom, që s'më nas njënën bile vetëm. Ajo ma mirën e prej që ti më kelon vetën, apo dal të veni ku përshëndetëm. Ku metëm, mëre u tretëm, po m'duket mu. E di qa ki mrena, po mos me thu. E ke hetu, po ty s'jam të shiju. Se dikur kësen, se kisha menu. Në pa sigur ta është keq, po të dukën. E ko pësërmën edhe Evropën, po për ty jo kisha kall edhe tukën. Në rrugë kom rrugën, hekrin, drogën, barin e kokën. Janë të vej epokën, sa ta keq po të dukën. Por të ftofën e ikën, tjera shtigje. Veç me pas nevoj për ma shumë përgjigje. Se ti ki me vete, ki me thonë sen s'kesh. Ajo që e lypa fort e poshtë sen s'desh. Tani ki me mejt pa sen veç kosja dhe mish. A ki bos për t'len e po ta kthen shumë fish. Ti lirisht me marr, jetën prap me zbor. Nëse ju për veti, për dikon që ka me arm, dikon që ka me arm, dikon që ka me arm, dikon që ka me arm. Po afron afër shpis, isha hapat e rinis. E një nerën e dashnis, një farë vakti shumë e lis. Qikën qikën e kushis, nuk mujta me arratis. Ondra shumë e madhe që shaton me stëlis. Po rekordosa me bun, jo një tha mos pazo. I lan që i kjo për tu, e zhëto veç ty ta dho. Po jetoj edhe jetën, s'po besoj, nuk beson një person me fërgon. E që në komi stacion, situata shumë e nxet, i griftov nër gazet. Me qitu që jom të i qkip, qitu mëni jo me mgjet. Mëni me na ndje, po më nuk mëni me na prek.